Të nderuar qytetar, të nderuar shqiptar. Partia Demokratike Shqiptare u themelua si zëri i kërkesave historike të shqiptarëve në këto hapësira ku edhe ajo vepron. Ajo u bë zëri i arsyes, zëri i kërkesave politike, la gjurm të thellë në ndërgjegjen kombëtare. Edhe në këtë zgjedhje, Partia Demokratike Shqiptare garon me platformë të hartuar mbi bazë të kërkesave permanente të shqiptarëve për të qenë të barabartë me Macedonasit. Për dëshë, si partia cila do të qeverisë me vendin, do të njëtësoj, propozoj dhe do të ndryshoj ligje dhe do të bëjë ndryshime kushtetuese. Pre këtyre akteve ligjore dhe kushtetuese, ku për bazë do të kenë demokracinë konsensuale, do të garantohet liria, barazia, drecia dhe mirëqenja edhe e qytetarve shqiptarë për të gjetur zbatim demokracia konsensuale, e ndë pa uformuar qeveria e rejë vendit, për dëshë në kovendin e republikan do të ndryshoj ligjin për funksionimin e qeveris. Ligj për të cilin nevojites shumit se thjesht. Ky ligj do të garantoj dhe precizoj pozicionin e posit zavens kryo shqiptar me kompetenca ekzekutive me nënshkrym të ndërlidhur me kryeministrin për të mbrojtur dhe realizuar të drejtat e shqiptarve në aspektin politik dhe ekonomik, me të drejten e vetës që do të ushtroj gjatë tërë mandatit duke garantuar ndarjen proporcionale dhe të drejt të bugjetit. Të nderuar motra dhe vlezër, gjatë tërë fushatës, ndeshëm me një konstatim uniform, gati me të gjithë kontaktit që i kam, potencojnë se si këto gjera që i kemi si përcaktime programore, nuk do të i pranoj klasa politike Macedone. E kemi për obligim të i themi edhe një herë fuqishëm, se këto janë gjerat më elementare për një shtetë që pretendon të nërtoj demokraci funksionale. Për ta hekur velon e harresës dhe për të ju thënë se atë që e premton partija demokratike shqiptare dhe e jetëson, po përmenti vetëm disa gjurë që ka lanur gjatë rukëtimit të saj. Për dëshë do themeloj u tënë. Institutin e Trashegimis shpirtërore e Kulturore, u elin, me liqë do të lirohen të gjithë të bërgosërit politikë shqiptar, do të jetë faktor këtë që popes e popesë lirisë së Kosovës, shtyllë kryesore për të menagjuar konfliktin e viti 2001, për dëshë do të jetë pjesë e rëndësishme me marveshjeve të dejtonit, rambujes, orhit, përgjinos dhe prespës. Me votën për opcionin për barazi, për mirë e familje shqiptare, dhe për demokracinë konsensuale. Ju do të bëhni faktori i drejtë për drejtë që ato që na sollën fatkeçsinë, ikën masive e të rinjve. Ato që lejuan e shtrembuan ëndrrën sublime për liri, barazi, drejtësi e demokraci, ti më njanjojm e që përfundimisht të hapet perspektiva e jonë e përbashkët për një jetë më të denjë e më të mirë.